festinës koncertore, Orkestra Simfonike e Radio-Televizionit Shqiptar do të rikthehet në Teatrin e Operas dhe Baletit me një program mjaft special që përfshin uverturën Egmont, koncertin e famshëm për violonçel nga Haydn, si dhe simfoninë më të bukur të gjeniut nordik finlandezit Sibelius. Udhëheqësi artistik Aristidh Prosi u shpreh se ky është koncerti i radhës i stinës koncertore dhe këtë koncert do t'ia dedikojnë luftës në Ukrainë. Kemi vendosur në program vepra shumë të njohura, të suksesshme, nga Beethoven në uvertura Egmont, përsëri nga Beethoven është koncerti numër 4 për pianoforte dhe orkestër, dhe Simfonia në re major numër 2 e Jan Sibeliusit. Janë instrumentistë solistë shumë të mirë, pianisti, është fituesi i çmimit pianisti më i mirë i vitit në Francë. Dirigenti është amerikan, Liv Hammer, i cili ka punuar me shumë nga orkestrat më prestigjioze të botës. Shumë koncerte në Europë, orkestra shumë të njohura edhe jashtë Europës sigurisht. Në këto kohë të vështira për Ukrainën dhe jo vetëm për Ukrainën, koncertet e tyre ja dedikojnë edhe luftës ose heroizmit të popullit të Ukrainës kundër pushtetit rus. Unë mendoj që edhe këtë koncert ne vetë do ja dedikojmë këtij heroizmi të popullit të Ukrainës. Ky koncert është i veçantë edhe për faktin se do zhvillohet në sallën e Teatrit të Operës dhe Baletit. Kur ne rikthehemi mbas shumë vitesh, domethënë është koncerti i parë që bëjmë në këtë sallë, mbas rikonstruksionit që i është bërë kësaj salle. Ndër të ftuarit e orkestrës në mbrëmjen e sotme, në orën 19, është dhe dirigjenti amerikan, Levi Hammer, dirigjenti asociuar në operan e Cincinnatit në Amerikë. Ai shprehet shumë i lumtur për pjesëmarrjen e tij dhe ndër të tjera vlerëson nivelin e orkestrës simfonike. This orchestra is at a very high level and Diçka shumë e rëndësishme që unë vëre në këtë orkestër është që orkestra ka dëshirën për të punuar. Dhe ne kemi pasur prova shumë intense këto ditë. Dhe kjo është një mënyrë që unë e dua shumë kjo formë të punuari. Dhe ky rezultat i mirë do të dali në koncert. The Albanian public should absolutely not miss this concert. Është një koncert që nuk duhet humbur në mënyrë absolute, pasi orkestra luan në një mënyrë shumë të bukur. Është një orkestër e përbërë nga shqiptar. Luhet një Sibelius, luhet Beethoven në mënyrë shumë të bukur dhe patjetër publiku duhet të vi që të shijojë muzikën e artistëve të Shqipërisë. And the beauty that they'll create in this concert. I ftuar solisti pianist Theo Fushënre është një prej artistëve të rinj më në zë të sotëm në rang europian. Ai është fituesi i çmimit të parë në unanimitet i konkursit të madh të Gjenevës dhe solisti i vitit në çdo kategori për vitin 2019. Theo Fushënre do të interpretojë koncertin numër 4 për piano dhe orkestër nga Beethoven, një nga veprat më personale të autorit të madh. Jemi rikthyer në studio të dashur miq tashmë për të folur me pianistin me çmime ndërkombëtare siç është Theo Fushënre. Kënaqësi të kemi në studio dhe për këtë bisedë do ta ndihmoj sigurisht edhe përkthyesja Ivana Tomça. Përshëndetje, mirë se erdhët dhe ju zonj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe faleminderit që jeni në Shqipëri. Duket sigurisht bashkëpunimi i parë me Orkestrën Simfonike të Radio-Televizionit Shqiptar. Si lindi ky bashkëpunim dhe si ju duket? Alors, puisque c'est la première fois ici en Albanie et à notre studio, nous voudrions savoir quelque chose sur votre collaboration avec l'orchestre de la radio-télévision albanaise. Comment ça vous paraît cette collaboration? Je dois dire que j'ai été très très bien accueilli par l'orchestre. Je découvre, c'est la première fois Jam pritur shumë mirë nga orkestra.
Et l'orchestre est extrêmement accueillant, très sympathique. Janë njerëz shumë mikpritës, simpatik dhe shumë të ndjeshëm. Dhe ndërkohë teksa flasim për bashkëpunimin që ka për orkestrën, cilat do të jenë pjesët cilat ju do të performoni gjatë këtij koncerti? Nous voudrions bien savoir quelles sont les œuvres que vous allez interpréter aujourd'hui. En ce qui me concerne, je vais interpréter le 4e concerto de Beethoven. Do të interpretoj koncertin numër 4 të Beethovenit dhe duhet thënë se Beethoveni është kompozitori i preferuar i gjithë jetës së tij që kur ka bërë studimet. Dhe duke qenë se është hera e parë, ju keni zgjedhur që pikërisht të merrni një pjesë të preferuar tuaj për të sjell publiku shqiptar. Oui, j'ai choisi cette pièce parce que c'est entre autres un de mes concertos favoris de tous les temps. E kam zgjedhur këtë pjesë sepse është midis të tjerave pjesa ime e preferuar. C'est également un concerto qui est porteur d'un message fort de Dhe është një koncert i cili jep një mesazh shumë të fortë. Et de paix en ces temps difficiles. Mesazh paqeje që është shumë i nevojshëm në këtë moment. Është vërtet, duket sikur edhe jeni mbledhur për ta dhënë këtë mesazh. Duket një bashkëpunim që është bërë mes muzikantëve të shquar siç janë nga SBA-ja edhe nga Shqipëria, dhe duket sikur po i përçoni pikërisht në këtë moment një mesazh botës, duke qenë se pamë edhe që i dedikohet luftës në Ukrainë apo. Alors, ça semble une coopération très fructueuse et qui veut donner un message en ce moment difficile de la guerre d'Ukraine. Oui, tout à fait, c'est vraiment ce que je pensais. Cette musique particulièrement, je pense que Beethoven était horrifié par la guerre à son époque. Është një muzikë që përçohet nga lufta pikërisht në atë epokë. C'est très important pour nous en tant que musiciens de transmettre. Dhe për ne si muzikantë është shumë e rëndësishme të transmetojmë mesazhe. Ndërkohë, kemi situatën në Rusi, Ukrainë, një agresion, mjaft jetë të humbura, ju thoni që ky koncert përçon mesazhe të rëndësishme dhe i dedikohet specifikisht kësaj situate apo jo? Donc, ce concert correspond à cette situation, bien sûr. Oui, tout à fait. Je crois que malheureusement, je ne suis pas un expert. Për fat keq nuk jam ekspert në këtë çështje. En tant que musicien, je sais que mon rôle c'est de. Po si muzikant, unë e di që roli im është të transmetoj mesazhe. Mbetemi pak tek gjendja pikërisht të cilën po flasim, duke qenë se kemi këtë situatën e nderë për gjithë botën, a ndikon kjo në gjendjen tuaj artistike për të interpretuar të njëjtën pjesë që ju do të interpretoni në rrethana të ndryshme? Puisqu'on a une situation difficile, est-ce que ça contribue, est-ce que ça vous rend un peu triste d'interpréter cette... Bien sûr, ce sera un moment très particulier parce que... Po është një moment shumë i veçantë. En ce moment, c'est vrai, la guerre est horrible. C'est quelque chose de sepse très lufta triste. është e tmerrshme. Et c'est sûr que jouer dans ces conditions est quand même quelque Dhe chose de très është spécial. e vërtet që të luash në këto kushte nuk është e thjeshtë. Si artist dhe një moment që ndikon edhe kjo luftë dhe kjo agresion, dim po aq edhe artistë të tjerë, sportistë apo fusha të ndryshme kanë dhënë mesazhe të forta në lidhje me këtë situatë krijuar Rusi-Ukrainë. Cili është momenti juaj, mesazhi që ju do doni të jepnit publikut, jo vetëm shqiptar, por të gjithë atyre njerëzve që e shohin me shumë vëmendje situatën e krijuar? Puisque c'est une situation très difficile dans ces conditions de guerre, et alors il y a beaucoup d'artistes dans le monde qui donnent des messages à propos de la paix. Et quel est votre message à propos de cette guerre et des gens qui vont vous entendre? Eh bien, mon message, c'est que cette guerre s'arrête au plus vite. Mesazhi im është që lufta të mbarojë sa më shpejt. Pour que les gens puissent continuer à faire leur métier, les artistes, les në mënyrë që njerëzit vazhdojnë profesionet e tyre, artistët të performojnë. De pouvoir faire ce métier, on est privilégiés, je le sais. Ne jemi me fat që bëjmë këtë profesion. Tout ce que je demande, c'est de pouvoir continuer à faire mon métier. Dhe ajo që dua është të vazhdoj profesionin tim. Koncerti do të zhvillohet sot, i keni kryer gjitha provat e mundshme, prova teknike, prova generale. Le concert sera aujourd'hui, ça va tout? Oui, tout va très bien. C'est l'ambiance. Çdo gjë është në rregull. Pra ndjeni gati për të performuar dhe për të shkëlqyer. Performer sur scène. Je suis prêt, j'ai hâte.
Jam gati dhe me zipres. Ne ju urojmë... Dhe përveç se ne ju urojmë suksese, nëpërmjet këtij ekrani dhe këtyre minutave, ndoshta një mesazh për publikun shqiptar, që të vit ju ndjeki, atë çfarë keni rezervuar në këtë koncert ditën e sotme. Nous vous souhaitons du succès. Est-ce que vous avez un message pour le public albanais? Pourquoi doit-il venir vous voir en scène? Ah, bah parce que déjà c'est la première fois que je viens. Duhet të vinë thotë sepse është hera e parë që unë jam këtu. Et non, je pense que on fait un bon... On s'entend très bien avec l'orchestre. La musique est merveilleuse. Ne merremi vesh shumë mirë me orkestrën, muzika është e mrekullueshme. Dhe do të thoya edhe diçka tjetër që ne para disa ditësh kemi pasur në studio vëllain e Teos, sepse ai është muzikant gjithashtu dhe ka performuar me orkestrën e radio televizionit para një 10 ditësh. Falenderojmë shumë që ishe me ne sot. Sigurisht që biletat janë drejt përfundimit në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Nuk besoj do të keni shanse gjithë që po e shikoni këtë intervistë, keni mundësi për të rezervuar. Kështu që nxitoni sa më parë ato biletat të limituara të cilat kanë mbetur, t'i bëni tuaj dhe pse jo pas një pauze prej gati 2 vitesh në Teatrin e Operës dhe Baletit pas rekonstruksionit, të keni mundësi të nderuar shikues të ndiqni një koncert madhështor bashkëpunues mes orkestrës Radio Televizionit Publik Shqiptar dhe zotit Fushnet. Faleminderit që ishit me në studio. Faleminderit shumë, kënaqësi të kishim këtu. Dhe shumë sukses dhe sot. Merci. Ndërkohë tashmë do të shkojmë në qytetin e Kukësit për të qenë kështu brenda atmosferës lajt që na karakterizon. Do të shkojmë të ndjekim një histori njerëzore të një këpucari kuksian që e njeh i gjithë qyteti dhe që jeton si një zanatçi i thjeshtë. Të bën kurioze ty Matilda ky? Në fakt ka njerëz mjaft modest, cilët kanë të veçantat e tyre në profesionet e tyre, ushtrojnë me shumë pasion, me shumë dëshirë, por që nuk janë personazhe publik dhe pse jo, le të shërbej ky emision për të rikthyer në vëmendje dhe të publikut shqiptar për të njohur zanatet cilat janë mjaft të vëra dhe të bukura. Shkojmë në Kukës.